Një tjetër zullum është bërë nga derdimeni i paskrupullt Fatmir Mediu me fondet publike në vitet e pushtetit 2005-2013 lidhur me emërimet e pagat fiktive mujore që ka dhënë kur ishte ministër i mbrojtjes dhe ministër mjedisi. Nuk bëhet fjalë për paga punojësish, se ato kanë qenë me shumicë për familjar pushtetarësh të PD-s e LSI-s, të cilët nuk ishin fare në Shqipëri, po për pagën drejtore drejtorie, që ish ministri Fatmir Mediu i ka dhënë këngëtarit Eli Farës. Sipas informacionit me burim konfidencial nga thesari i shtetit, thuhet se këngëtarja Eli Farës nga muaji janar 2006 deri në muajin gusht 2009 është paguar në Ministrinë e Mbrojtjes Drejtore Inovacioni, drejtori që nuk ka ekzistuar fare por u sajua nga Fatmir Mediu. Edhe pas muajit mars 2008, kur Mediu iku për shkak të gërdecit, këngëtares Eli Farës i vazhdoi paga nga ministri pasardhës Gazmend Oketa, të cilit ju la amanet mos ta hiqte nga borderoja, ndërsa në shtator 2009, kjo drejtori u shkri me gjoja suprimim strukture. Mirë po këngëtarja nuk mbeti pa pak drejtori, mbasi Fatmir Mediu që kishte dobësi për zërin e saj, kur shkoi ministër mjedisi e emëroi drejtore të përgjithshme për ngrohjen globale, drejtori të cilën e sajoi për të ngrohur xhepin këngëtares së zemrës. Sipas letrave për këngëtare nuk paska qenë vetëm paga e majme prej 8 vitesh, por edhe dietat e shumta që pagueshin nga buxhetet e dy ministrive, me shënimin udhëtime punët të sajuara dhe urdhëruara nga shef Fatmiri, madje me disa ditë qëndrimi në shtetet e SBA-ve dhe EBS deri në vende egzotike. Sipas sistemit TIMS të viteve 2006-2013, rezulton se shefi Fatmir Mediu dhe varësia zyrtare Eli Farës në 23 raste kanë udhëtuar bashkë në Amerikë dhe në 42 raste në shtetet të EBS. Ndërsa në total, në afro 8 vite, këngëtarja ka udhëtuar 150 herë me shpenzime të shtetit, si drejtore drejtorie në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në Ministrinë e Mjedisit në formë shërbime shpune, për të cilat numrin e ditëve dhe faturat për hotele, restorante i miratonte ministri Mediu. Sipas dokumentacionit, shumica e faturave dhe biletave janë fotokopje, por auditet e brendshme në këto ministri kanë vërtetuar se Fatmiri dhe Eli nuk kanë udhëtuar për qejf me milionat e shtetit, por vetëm për shkak të detyrës si delegacion pune të dy ministrive përkatëse. Në fakt, Eli Farës shkonte për koncerte private, ndërsa princi e shoqëronte derisa i vodhi dhe zanatin duke u bërë vetë këngëtar dasmash, sidomos duke u praktikuar te vila që i ka bërë dhurat në SBA. Gjithçka mund dhe duhet ta verifikoj SPAK-u, madje edhe një fjalë që vazhdon qarkullon në Ministrinë e Mjedisit, sikur Fatmir Mediu i ka dhënë 500.000 dollar vajzës së këngëtares për një projekt fantazm rinia e parqet malore, maskuar pas një OJF-je. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.